Tani edhe një pyetje. Po. Pa të vënë sikleta apo pa të sforcuar. Meqense jemi i qetë, a mundesh të sqarohesh tani për opinionin publik? Jo. Në rregull. Andet. Pse, mfal, nuk është në rregull. Pse jo? Jemi në një reality show ku është hera e dytë gali që po bën thirrje për largim. Dini. Po besoj që opinioni publik e ka ja ke borç, sikur se po dëm ja kërku halalin, që të sqarohesh tani. Atëra. E ki platformën më të shikuar për momentin. Pas 24 orëve. Po. E komencin të largona nga shpia, e mprojimin tjetër dhe të visi gjdo banori kësa i shpia, edhe komencin me boqate. Në regull, në regull, Gani. Okej. Panderet. Respektuot edhe kjo. Panderet. Gani, atëherë mund të shkosh në Secret Room. Panderet. Dhe na vjen vërtet keq për këtë situatë, por s'kemi që bëjmë, kjo është vendimi yti. E respektojmë.